Për çfarë me i bëj do një koment negativ? Shiko, ka aq shumë gjona për probleme për të komentu njerëzit se sa të komentojnë, domethënë, në për gjona që ka gjona sa dush, probleme sa dush. Po i vëlla, po përdora I ke sa telefonin, po dush. Përdora telefonin me bo lekë, vëlla. Po, Jo me bo, me ja, bo, shumë e përdorin. Po, jo me bo komente negative. A shumë e përdorin faktikisht. Unë nuk para i shofa, pa, edhe nuk dal shumë kështu që të bëjnë komenta, kupton, ose dal edhe, po një e ka pa keq me njonin, me një kështu komentus. Ishim aty ke lagja me çunat, edhe shkujti njoni koment negativ. Edhe kalojmë privat, ishim, tha, shkruj, shkruj, shkova. I them, sikur shkruj dhe i, shkruj dhe unë, e kupton. A, që keni shajt, që keni bë mu? Jo, nuk shajta unë. Edhe i thash, ku je? I thash unë që të vi aty, thash, edhe ma thuj në sokak, i thash. Tha mu sa në plazh në Durrës, më tha mu. Ai. Mirë, thash, për 5 minuta më ke aty, thash, në plazh. I të marrë makinën unë, edhe di jam në plazh. Raket. Për zot, thash, prit aty. Nejti, tha, o lale, unë jam të flet gjumë, sa tani, tha, po deshe po vonë, tha. Ai. Se s'kom kohë tash. Po, i thash, atëherë thash, mos më shkruj më, thash, ku s'ke. Edhe nuk shkruajti më fare. Njerëzit do të kuptojnë një gjë. Një dikush që bën diçka, prodhon diçka, shpenzon kohë, lekë edhe të gjitha. Të bësh një klip ka vështirësitë e veta. Se ti shpenzon, pa ditë se do fitosh, edhe ka goxha vështirësi derisa ta mbyllësh. Jo më të bësh një film që ne kemi një vit na ka dalë fiks alla shqiptarë, qumshi nonës.